të gjithëve dhe mirë se erdhët në këtë iniciativë nga Digital Technology Institute me pjesëmarrjen e disa kompanive në këtë webinar, duke qenë se kemi përfaqësues nga Credit Bank, Raiffeisen, Asis Digital dhe kompanitë të tjera të cilat do jenë prezente në webinaret e ardhshëm. Po flasim për një webinar i cili është i pari i një cikli prej 6 të tillëve të parashikuar brenda vitit 2026. Përpara se të fillojmë një prezantim të shkurtër të vetes, të kolegëve, të strukturës të këtij webinari, do shpjegoj disa detaje rreth mënyrës së funksionimit. Gjithë webinari do jetë i regjistruar, që do thotë praktikisht do keni mundësinë ta rishihni të regjistruar në platformën tonë të TI.al dhe mbas disa ditësh në kanalin tonë në YouTube. Për shkak të sajzit të madh, jemi diku tek 100 veta pjesëmarrës sot, do jetë pamundur t'ju bëjmë unmute deri në fund të këtij webinari ku është të parashikuar një question and answer section ku mund të bëni patjetër pyetjet tuaja. Gjithsesi, për lehtësi të vijimit të këtij webinari do ishte mirë që këto question and answer në momentin që keni një pyetje për të bërë, ta shkruani në chat dhe ne do kemi mundësi t'i rikthehemi në fund të prezantimit të sotshëm. Edhe një herë kam kënaqësi t'ju falenderoj për pjesëmarrjen, ka shumë në numër, që tregon se tema është me interes për të gjithë. Webinari ka një karakter teknik, por ne do mundohemi ta adoptojmë për një publik më të gjerë dhe jo një publik kaq tek. Sepse ekziston një arsye, kjo temë na impakton të gjithëve. Edhe ne si shqiptar, pra edhe vendi ynë ka qenë her pas here në sulme kibernetike, data breach dhe kështu me radhë. Sidomos viti 2022, të gjithë e mbajnë mend, ka qenë një vit i vështirë për Shqipërinë në aspektin e sulmeve kibernetike, apo data breach të ndryshëm që kemi përjetuar, siç ishte ai me Albanian përpara pak kohësh e kështu me radhë. Bides unë jam shumë i sigurt që një pjesë e madhe të pranishmëve këtu ditë për ditë përballen me vështirësi të kësaj natyre, që do thotë pra cili është ai nga ne që nuk merr një phishing mail pothuajse çdo ditë në inboxin e tij, apo që nuk është përballur me tentativa hakerimi të social accounts, maileve të ndryshme e kështu me radhë. Pra, jemi të impaktuar qoftë në nivel personal, qoftë në aspektin e biznesit. Ndaj, vërtet do mundohemi sot ta demistifikojmë pak të konceptin e cyber security, duke dhënë disa inpute të cilat mund t'ju shërbejnë edhe në të ardhmen, qoftë në nivel personal e përsëris, qoftë në nivel të kompanive pra në cilave ju me siguri punoni. Por, para se të fillojmë me programin që kishim përgatitur për sot, bëjmë një prezantim të shkurtër të atyre që janë speakers në këtë webinar, se siç e thash është i pari nga një cikël prej 6 të tillëve me temë cyber security. Unë vetë jam Eros Veizi, IT inxhinier me goxha vite eksperiencë në fusha të ndryshme të IT-s, por me një fokus të veçantë në cyber security, sidomos gjatë viteve të fundit. Jam këtu për të përfaqësuar një kompani, një startup timin Solverix, tek i cili sigurisht kemi një fokus edhe në cyber security, por në veçanti tek pjesa e compliance and regulations. Të ftuar të tjerë të cilët unë kam kënaqësinë t'i prezantoj në këtë moment është Armando Mulla, cili mund të them se është një nga pionerët e cyber security në vendin tonë, edhe pse është dhënë rasti të punojë shumë herët me një nga kompanitë e pakta me fokus vetëm në cyber security prezente në Shqipëri. Pra, në shumë kompani ka sektor të cyber security, por jo kompani posaçërisht të ideuara në cyber. Armando aktualisht punon pranë Credit Bank, mund të na bëjë një prezantim të shkurtër të vetes. Faleminderit Eros, përshëndetje të gjithëve.
Jam Armando Mulla, prej pothuajse 15 vitesh, mbas e pak më shumë, punoj edhe unë në fushën e IT-s. Fokusin e kam patur te programimi dhe sistemet, por në vitet e fundit nga nevoja edhe unë jam drejtuar tek siguria, ashtu si edhe përmendi Erosi, për rreth 2 vite kam qenë fillimet e Cyber Albania, që është një kompani, e para kompani e dedikuar 100% për mbrojtjen nga sulmet kibernetike në rolin e DevSecOps. Jam marrë me automatizim procesesh, integrim sigurie në development, ndërtim infrastrukturash. Aktualisht punoj si system integrator pranë Credit Bank, ku punoj me sisteme kritike bankare dhe normalisht aty siguria është jashtëzakonisht e rëndësishme. Do flasim më gjerë në vazhdim. Besoj se do jetë një webinar shumë Patjetër, që për të patjetër. gjithë. Patjetër, faleminderit Armando. Kam kënaqësinë gjithashtu po i marr me radhë të prezantoj Oltionin që është gjithashtu pjesë e kësaj fushë, pra Raiffeisen Bank, Oltion. Përshëndetje të gjithëve. Atëherë ju uroj mirëseardhje në këtë webinar të mbajtur nga DTI. Unë quhem Moltion Myrto, jam i diplomuar me master shkencor në teknologji informacioni. Aktualisht punoj si System Administrator and Cloud Engineer me disa vite eksperiencë pranë sektorit financiar, ku merrem me menaxhimin dhe përmirësimin e operacioneve kritike, përfshirë administrimin e databazave, si dhe infrastrukturën cloud. Faleminderit, Faleminderit. Oltion. Të rastin të përshëndes Eugene Veseli, që është mbron një rol të rëndësishëm si cyber analyst pranë Asis Digital. Eugene, Përshëndetje, mirë mbrëma një herë. përshëndetje. Shumë faleminderit për fjalën e erës. Përshëndetje të gjithëve kush është i pranishëm. Faleminderit të gjithëve që jeni të pranishëm sot. Siç e kuptuat dhe nga prezantimi i shkurtër i Erosit, unë jam prej kohësh gjatë sektorit të BPO-s në një kompani shtrirë globale si Access Digital, duhet ta keni dëgjuar, ku kjo kompani me mbi 7.000 punonjës në vende të ndryshme si në Shqipëri, Itali, Gjermani, Holland, Angli, Francë, etj. etj. Pra ka një shtrirë shumë të gjerë. Në përgjithësi në këtë kompani, çështja e datave është një temë shumë delikate, pra për këtë jemi edhe sot këtu. Dhe do të fokusohem pak a shumë tek mbrojtja e të dhënave, se si na ndihmojnë dhe policyt. Po të mëtejshme do t'i shohim gjatë rrugës. Pa e le fjalën sërish Erës Zoizit. Okej, faleminderit. Shfrytëzoj rastin për të bërë një hyrje të shkurtër. Në këtë moment po bëj dhe hapi një share screen për krijuar një ide të mëtejshme rreth planit se si do ecim në këtë webinar. Siç u thash, webinari ka një karakter teknik, po ne do mundohemi ta adoptojmë tash për një publik më të gjerë. Pse e kemi quajtur Zero Trust Insider? Sepse nisur dhe nga eksperjenca jonë, sot mbi 30% e incidenteve serioze me cilat përballen kompanitë përfshin përdorim kredencialesh të vjedhura ose të komprometuara, pra një rrezik i brendshëm në rritje. Çfarë nënkupton? Kjo nënkupton që modeli i vjetër, i cili e konsideronte rrjetin e brendshëm të sigurt, nuk funksionon më. Pra, nëse dikur kompanitë ishin shumë e pak të strukturuara në aspektin e sistemeve e kështu me radhë, mjaftonte të mos ekspozoje shërbime në internet, të vendoshje politika të qarta, pra kufizimin e përmishëm e kështu me radhë, dhe përgjithsisht ishte mjaftueshme. Sot fatkeqësisht nuk mjafton më kjo. Prandaj e kemi quajtur Zero Trust Insider dhe fokusohemi të ndërtimi një strategjie sa më bashkëkohore, sa më moderne në përballimin e këtyre threats. Por, si ka ndryshuar panorama e kërcënimeve në 2 vitet e fundit? Pra, kush janë faktorët për të marrë parasysh në këtë drejtim? Së pari do thoja unë, sulmet janë bërë shumë më identity driven. Ço thotë? Sulmuesit, hakerët nuk kanë nevojë tashmë të thyen gjithë sistemin, por mjafton të hyjnë si përdorues, pra mjafton të thyen një account përdoruesi. Dhe nga aty mund të fillojnë proceset e tjera
thyrjes së sistemit apo të vjedhjes së dhënave e kështu me radhë. Së dyti, ransomware-et janë kthyer në një industri. Sot që ne flasim, sidomos në kompanitë me shtrëngje globale, 1 ndër 3 kompani raporton që ka përjetuar të paktën një ransomware incident në 3 vitet e fundit. Pra që është një shifër jashtëzakonisht e lartë. Sot ka kompani, nëse mund t'i quajmë, ose organizata, grupe të strukturuara, të cilët e kanë burim kryesor të ardhurash këtë model biznesi. Pra, ndërtimin, krijimin dhe sulmet përmes ransomware-eve. Së treti, një faktor tepër i rëndësishëm është që gjitha kompanitë tashmë në aspektin e infrastrukturës janë një rrjet hibrid. Ço thotë, nuk kanë më vetëm infrastrukturë lokale on-site, po një pjesë të madhe të shërbimeve i kanë të publikuara në internet përmes teknologjive të ndryshme të cloudit. Edhe kompani relativisht të vogla, do thoya unë, kanë shërbime në cloud. Pra edhe kompani shumë të vogla, çfarë kanë? Kanë një shërbim emailit, kanë një CRM të cilën e përdorin diku të publikuar në internet dhe kështu me radhë. Po kjo vetveti çfarë ndodh? Rrit sipërfaqen e sulmit dhe e bën të pamjaftueshëm atë modelin klasik të perimeter security. Pra nuk mjafton të sigurojmë vetëm atë perimetrin, atë data centerin tonë brenda kompanisë. Do duhet një çështje shumë më moderne dhe shumë më inovative në këtë drejtim. Për të ilustruar ca shifra, të cilat i përkasin vetëm vitit të fundit, një average cost për një data breach shkon diku në $4.35 milion, deri në $9.44 milion në SBA, për treguar sa i madh është impakti financiar i vjedhjes së dhënave apo i sulmeve të tjera. Ndër pjesën e sulmeve që vazhdojnë të dominojnë, patjetër që ransomware-et përben diku tek 20-25% të incidenteve serioze. Phishing vazhdon të jetë një nga vektorët kryesorë të sulmit, duke përbërë 15-20% të sulmeve fillestare, por një dhënë është shumë signifikative. Koha mesatare për të zbuluar dhe për të bërë atë që ne e quajmë containment të një security incident serios, shpeshherë i kalon 200 ditë. Pra, kjo na bën të kuptojmë se sa pak të përgatitura janë një pjesë e madhe e kompanive për të përballur me një rrezik serioz. Pra, do t'i duhej mesatarisht 200 ditë, po themi, për ta zbuluar dhe për ta rimarrë veten nga një sulm i tillë. Kjo e vërtet kuptimin se si impakti i këtyre sulmeve është jashtëzakonisht i rëndë. Faktor që nuk mund ta lëjmë nuk mund ta anashkalojmë në këto momente pa diskutim që është AI. Biles, do kemi rast ta diskutojmë gjatë këtij webinari, AI mund të themi ne që është përshpejtuesi, akseleratori më i madh i momentit. Pra, siç ne e përdorim në benefit, në përfitim të gjitha teknologjitë që përdorin AI, qoftë generative AI e kështu me radhë, në po të njëjtën mënyrë e përdorin dhe sulmuesit, hakerat. Pra, mjafton të themi 2-3 fakte që të gjithë njohin. Pra, phishing shumë i personalizuar së bindës. Tani me generative AI mund të gjenerojmë, mund të klonojmë zërin e një personi, mund të klonojmë imazhin e atij personi. Në disa raste mund të klonojmë totalisht identitetin e tij digital. Ka një studim interesant, disa organizata raportojnë që në total në botë sot gjenerojnë rreth 70 trilion sinjale sigurie. Nuk do të thotë që janë sulme, po do të thotë që janë alerte që gjenerohen nga sistemet mbrojtëse. Këto sinjale sigurie sigurisht që duhen adresuar, por do kemi rast të flasim gjatë këtij webinari
rreth mjeteve mbrojtëse që mund të na ndihmojnë në këtë drejtim. Pra, në adresimin e këtyre security threats. Vlen të përmendim përdorimin e XDR-ve, Extended Detection and Response Systems, SOAR, Security Orchestration, Automation and Response, Behaviors Analytics, e kështu me radhë. Sot kolegët do mundohen të japin në një case study për secilin prej tyre, pra të shohim në situata reale se si kompani relativisht të strukturuar që operojnë në tregun shqiptar i përdorin këto sisteme në benefit, pra në përfitim të rritjes së sigurisë së këtyre kompanive. Një nga shtyllat kryesore të çastjeve të moderne dhe inovative të cybersecurity, të cilën ne do mundohemi ta shpjegojmë gjatë këtij webinari, është pikërisht ajo që quhet Zero Trust Architecture. Pra, ta shohim in practice. Çfarë do thotë Zero Trust Architecture? E kemi dëgjuar shpesh herë. Nuk është një produkt, është një çastje, pra është një princip i cili mund të aplikohet në disa nivele në strukturat mbrojtëse të cybersecurity. Pra, është një princip që mund të aplikohet në nivel networku, është një princip që mund të aplikohet në nivel applications and servers, është një princip që mund të aplikohet në nivel identity and authorization, e kështu me radhë. Pra, nuk do të thotë Zero Trust, nuk ekziston një produkt që na jep një zgjidhje të tillë, por ekziston një proces i bazuar mbi principin e Zero Trust. Këtu kemi një strategji të shkurtër të këtij principi, të cilën duke ndjekur hap pas hapi, case study pas case study, së bashku me kolegët që sot janë pjesëmarrës, do mundohemi ta ilustrojmë për të krijuar një ide të cilën mund ta përdorni në themin e ambientet e kompanive ku ju punoni për të bërë një lloj përmirësimi. Do të mbyllja vetëm me një koncept, do thoja që të gjitha këto që ne po diskutojmë, pra Zero Trust, apo mjetet e ndryshme që ne përdorim për mbrojtjen kibernetike, sot nuk janë trende, janë realisht domosdoshmëri. Brenda të gjitha kompanive ku ne shërbejmë, ku ne punojmë çdo ditë, investojmë jashtëzakonisht shumë, jo vetëm në aspektin monetar, po qoftë në aspektin e infrastrukturave, qoftë në aspektin e trajnimit të njerëzve, qoftë në aspektin e rritjes personale, në mënyrë që t'jemi në gjendje të përballemi me këto cyber threats. Është një kërkesë e domosdoshme e kohës. Shqipëria është në hapat, po themi ne, drejt integrimit evropian, që nënkupton edhe përmbushjen e disa standardeve, qoftë në aspektin e compliance and cyber security, por mbi të gjitha një pjesë e madhe e kompanive shqiptare operojnë në tregun e huaj. Dhe ju e dini, ose mund të jeni përballur edhe në të kaluarën me faktin që shumë nga këto kompani kërkojnë garanci të cilat shpesh herë kërkohen në formën e certifikatave të ndryshme të sigurisë, por mbi të gjitha një garanci reale që të dhënat e tyre apo shërbimet që ata i besojnë kompanive shqiptare të jenë të sigurta. Mbi të gjitha, edhe një herë përsëris, do mundohem të demistifikojmë këtë konceptin e cyber security për ta trajtuar tamam ashtu siç duhet. Pra, jo si një mjet i veçantë, por si një proces. Kështu që unë këto kisha për momentin. Do lë fjalën kolegut tim Armando Mulla, që bëj prezantimin e tij, na tregoj pak më shumë nga eksperienca, sidomos në sistemin bankar, sidomos pas zhvillimeve të fundit që ka ndodhur në sistemin bankar. Kujtojmë, Shqipëria është pjesë e SEPA-s, Shqipëria implementon open banking, kështu që patjetër besoj që ka zhvillime edhe në aspektin e security.
Faleminderit. Erës. Faleminderit. Në qoftë se më lejon të bëj edhe unë share, të lutem. Po, do e stop share. Në rregull, faleminderit. Përshëndetje të gjithëve edhe një herë. Siç e shpjegova edhe më parë, eksperienca ime me cyber security ka filluar herët, ndërkohë që aktualisht më mbuloj një rol kyç, që është System Integrator pra Credit Bank, ku mundohem që të transferoj atë know-how që kam në këtë sektor. Duhet të keni parasysh që në aspektin e cyber security, sektori bankar, fintech në përgjithësi është në qendër të studies. Është mbase sektori më i sulmuar në botë, se me statistika rreth 23 deri në 25% e sulmeve globale targetojnë sektorin financiar. Kosto mesatare e një data breach në sektorin bankar është rreth $5.9 milion, pra është goxha më e lartë në krahasim me shumicën e industrive. Natyrisht lind pyetja pse. Në këtë parat janë direkta të aksesueshme. Pra, në qoftë se në rastet e tjera hakerat duhet të marrin një material dhe më pas duhet ta shesin në tregun e zi ose ta përdorin, këtu nuk është e nevojshme sepse aksesi është direkt tek burimet financiare. Të dhënat financiare janë shumë të vlefshme, pra kanë çmim shumë të lartë në tregun e zi. Sistemet e bankave gjithashtu punojnë 24 orë në 7 ditë, që i bën më të prekshme, më të ndjeshme. Dhe mbi të gjitha sot i gjithë informacionit, të gjitha kërkesat kalojnë përmes aplikacioneve dhe API-ve. Pra, për API do kemi mundësi të flasim pak në vazhdim, por të fillojmë dal nga dal të marrim case study. Siç e përmendëm pak më herët, sektori bankar është përballur shpeshherë me sulme dhe vazhdon të përballet, por ka patur raste që këto sulme kanë qenë edhe rezultative. Një nga rastet më të njohura është sulmi ndaj Bangladesh Bank në vitin 2016. Hakerat arritën të debërtonin në sistemin SWIFT dhe tentuan të transferonin jo më pak, por plot $1 miliard amerikan, nga të cilët 81 milion u transferuan realisht, me sukses për hakerat dhe me një dëm shumë të madh për bankën. Ky sulm nuk ishte vetëm phishing, ishte komprometim i sistemit të komunikimit dhe një mungesë totale monitorimi në kohë reale nga ana e bankës. Gjithashtu, një case study që duhet që vlen të përmendet është API breach i T-Mobile në vitin 2023. Pati një incident shumë të rëndë ku një API i pambrojtur lejonte nxjerrjen e të dhënave dhe pothuajse 37 milion klientë të T-Mobile e gjetën veten me të dhënat e tyre të ekspozuara. Imagjinoni një skenar në një bank ku të dhëna financiare, IBAN-i juaj i klientëve, historia juaj e transaksioneve ose ID tuaja personale ekspozohen dhe janë në dorë të dikujt që mund t'i përdorë për keq. Të gjitha këto, në qoftë se do bëhen publike, do kishte një rrezik shumë të madh, sidomos kur numri i këtyre të dhënave është i madh. Këto të dhëna mund të përdoren duke filluar nga shantazhet, qoftë marrëdhënie personale apo biznesi, por më keq akoma mund të kopiohet, të klonohet identiteti digjital i personave për të bërë akoma më shumë keq dhe për të përdorur këtë identitet në veprime të tjera të jashtëligjshme. Nga ana e biznesit nuk është vetëm një data breach, ishte një krizë që vuri në diskutim gjithë reputacionin dhe besueshmërinë e një sektori të gjithë, ndaj në mënyrë të vazhdueshme merren masa që mos përsëritet, pra në një farë mënyre është marrë leksionin. Bëjmë një përmbledhje të vogël mbi API dhe si përdoren ato në fintech, sepse ne përmendëm vetëm 2 shembuj nga sulmet që ka përjetuar sektori financiar gjatë viteve të fundit, ndërkohë që si këto sulme janë mira sulme të tjera që nuk kanë marrë vëmendje mediatike të njëjtë, megjithëse dëmet kanë qenë
po ashtu më dhanë base edhe më shumë. Duke parë ecurinë e e-banking, rritjen e përdorimit të e-bankit, unë mendoj që pjesa më ekspozuar ndaj rreziqeve cyber janë pikërisht aplikacionet bankare, qoftë ato në web apo ato mobile. Besoj të gjithë që jemi në këtë webinar kemi një aplikacion bankar të instaluar në telefonin tonë. Dhe besoj jemi përdorues të rregullt të këtyre aplikacioneve. Çka automatikisht na vendos edhe ne në mes të atyre vendeve që kanë rreziqe të shtuara të cyber threat, pra të kërcënimeve kibernetike. Ta bëjmë pak më konkrete dhe pak më teknike, unë do mundohem ta mbaj sa më thjesht. Për këdo që ka vështirësi, ju lutem, si shta edhe parafolsi, shkruani pyetjet tuaja dhe ne do t'i sqarojmë në fund. Në qoftë se keni vënë një aplikacion bankar me vëmendje, në aspektin e user interface-it, është një aplikacion i thjeshtë dhe kryesisht për të arsye na shtyn të mendojmë për ata që nuk e njohin, ndërsa ne e dimë që e njohim, që veprimet për llogaritje nuk ndodhin në fakt brenda këtij aplikacioni, por ndodhin në serverat qendror të bankave. Ajo që ju shikoni në të vërtetë në aplikacion është rezultati, më falni, i një thirrjeje me API. Tani kemi përmendur API disa herë, po çfarë është në fakt API? API qëndron për Application Programming Interface dhe është mekanizmi përmes të cilit aplikacionet komunikojnë me njëri tjetrin. Kur ju hapni aplikacionin e bankës, me qenë se jemi tek ky shembull, dhe shikoni bilancin e llogarisë tuaj, nuk është aplikacioni që i ka këto të dhëna, por ky aplikacion në momentin që ju doni dhe më thënë jeni komandë që do të shikoj balancën, nëpërmjet aplikacionit dërgohet një kërkesë te serveri qendror, i cili më pas kthen një përgjigje me të dhënat që i nevojiten, zakonisht përdoret formati JSON, dhe e njëjta gjë, domethënë i njëjti proces ndodh edhe kur ne kërkojmë që të bëjmë një transfer, madje të kthehemi mbrapa edhe në momentin e logimit, në aplikacion nuk ruhen të dhënat tuaja, por në momentin që ne vendosim username, password ose edhe të dhënat biometrike, ndodh i njëjti proces i thirrjeve midis aplikacionit dhe serverit. Çdo klik në mobile banking është inicializimi i një serie thirrjesh ndaj serverave qendror të bankës. Fintechu modern, i gjithë sektori fintech modern, është ndruar tashmë në një rrjet API-sh, midis të cilave bëjnë pjesë API për autentikim, API për pagesa, API për kartat, API për open banking, që ne do të trajtojmë pas pak, dhe API për fraud detection, pra për ndalimin e vjedhjeve. Në realitet, rreth 80% të trafikut në aplikacionet financiare kalon përmes API-t. Pra, 80% e informacionit bëhet nëpërmjet API. Pra, në qoftë se kemi një API të komprometuar, komprometohet i gjithë sistemi dhe kjo e shton fokusin që ky sistem dhe këto API të mbrohen në më të mirën e mundshme. Okay. Problemi, domethënë, shumica e bankave sot gjithmonë dhe jo vetëm sot kanë patur padyshim infrastruktura të sigurta, por kanë qenë të bazuara mbi infrastrukturat fizike të sigurta, pra firewall, WAF ose Web Application Firewall, dhe kanë përdorur encryption për të mbrojtur infrastrukturën e vet. Problemi më i madh dhe ai që po implementohet me shpejtësi në vitet e sotme është që bankat nuk kanë patur domethënë mirëfillim mbrojtje ndaj API discovery
nuk kanë patur monitorim të sjelljeve të API-t, mbrojtje nga abuzimi me API-t, dhe duhet kemi parasysh që janë pikërisht to që janë në qendër të sulmeve moderne. A ka një zgjidhje për këtë skenarin? Unë besoj që patjetër që po. I kemi të gjitha njohur të dhura, kemi mjetet e dhura në dispozicion. Ajo që nevojitet është pikërisht qasja zero trust në këndvështrimin e API. Çfarë do të thotë zero trust për API? Pra, kush do ishte kjo qasje e mirëfillt ndaj një metodologjie zero trust? Asnjë kërkesë nuk duhet të ndodhë pa autentifikim. Pika kyçe kryesore. Asnjë endpoint nuk duhet të konsiderohet i sigurt sepse janë të sigurt disa shtresa para tij. Pra, mbrojtja duhet të vlerësohet për çdo endpoint, për çdo pikë fundore ku bëhen thirrje. Të mbi të gjitha, çdo kërkesë ndaj këtyre API, çdo thirrje, çdo call duhet të monitorohet. Modeli që rekomandohet për një bankë moderne ka 3 shtresa të vetat. Siç e thash, sot nuk na mungojnë njohuritë, por duhet vullnet i madh që të implementojnë këto 3 shtresa. Shtresa e parë është në përgjithësi API Gateway. Pra, çdo kërkesë nuk duhet të shkojë drejt për drejt në një endpoint, por duhet të kaloj përmes një porte të këtyre API, që mundëson në radhë të parë centralizimin, përqendrimin e trafikut, dhe mbi të gjitha proceset shumë të rëndësishme që janë, siç janë për shembull authentication ose rate limiting, pra mos lejosh shumë kërkesa të pafundme një herësh. Ka shumë providera që janë edhe mjaft të njohur për këtë shërbim, zakonisht flitet për Amazon Web Services API Gateway ose Azure API Management. Pastaj në lejerin e dytë vendosen ajo që quhet Web Application dhe API Protection. Ky është në fakt fillimi i mbrojtjes të avancuar. Besoj keni dëgjuar për të gjithë ata që merren me sisteme ose me network, kanë dëgjuar patjetër për Cloudflare, bazë dhe ju të tjerët e keni parë. Cloudflare ka një shërbim që quhet Cloudflare API Shield, që lejon atë që tham API Discovery, pra zbulon ato API që ne kemi të njohura dhe të panjohura, përdor më falni, pas kam ngatruar, okay, po. Përdor MTLS për autentifikimin mes shërbimeve, bën validimin e skemave, ajo që quhet skema validation, pra që kontrollon që një kërkesë që i jepet këtij API është valid, dhe bën mbrojtjen më pas ndaj boteve ose nuk lejon sulmet DDoS, ose bën edhe një lloj analize të sjelljeve, ajo që quhet behavioral analytics. Për sa i përket shtresës së tretë, shtresa e tretë që është edhe në ditët e sotme është kthyer në një pikë kyçe, është ajo që quhet AI-based fraud detection. Ka shumë platforma, normalisht. Unë kam kohë që kam përdorur dhe po vazhdojmë të përdorim Darktrace, sepse është lider në këtë drejtim. Problemi qëndron që në shumë raste, edhe pse një API request duket nga ana teknike i vlefshëm, mund të jetë gjithsesi duke tentuar që të bëj një mashtrim, një vjedhje. Për këtë qëllim shtohet një layer, një shtresë e inteligjencës artificiale, në rastin tonë Darktrace, që bën analizë të thellë të këtyre API. Këto sisteme analizojnë pajisjen, vendin nga bëhet thirrja, sjelljen e përgjithshme të kësaj thirrjeje dhe modelin e transaksioneve. Dhe me një analizë të shpejtë duke përdorur
machine learning mund të bllokojë një transakcion keqdashës brenda milisekondave. E mira e këtyre sistemeve është që duke patur machine learning vazhdojnë të përmirësohen dhe të përmirësohen. Dhe duke kaluar koha ato bëhen edhe më të afta që të parandalojnë sulme keqdashëse apo rrjedhje të dhënash. Qasja me 3 layer sigurisht që ndihmon në mbrojtjen e API-t, por vetëm ajo nuk është e mjaftueshme sepse duhet të punohet në mbrojtjen gjithashtu të rrjetit, të networkut, mbrojtjen përditësimin e tyre, mbajtjen e tyre në të përditësuar. Mbrojtja e aplikacionit është shumë e rëndësishme, por janë një kompleks, parametra që duhen mbrojtur. Gjithë ideja është që cyber security është një proces i vazhdueshëm dhe kompleks. Shtrohet edhe një pyetje që çfarë ndodh po mos kemi API security. Besoj se e kemi të qartë që pas asaj që folëm, pa mbrojtjen e API-t, kushdo që ka pak dije dhe nga ana tjetër edhe me përdorimin e API-t mund të manipuloj parametrat e kërkesës, mund të automatizoj kërkesa të pafundme për të bllokuar sistemin ose për të kryer dëm, mund të marrë të dhëna në kohë të shkurtër shumë të dhëna të tonat dhe mund të kryejë edhe një mashtrim në shkallë të madhe. Për ta mbyllur, se nuk e di mbase u zgjata pak, 2026 paraqet shumë sfida. Open banking, ne si pjesë e një bashkimi vendesh që kanë vendosur të përdorin këtë strategji, domethënë të re që është open banking, do jemi pjesë e atyre vendeve ku do të rriten shumë ndërveprimet midis sistemeve. Sulmet në 2026 pritet që të jenë kryesisht të iniciuara ose të elaboruara nga inteligjenca artificiale dhe pritet që të kemi edhe një metodologji sulm dhe mbrojtje të dyja me përdorimin e API-t dhe pritet që API-t të jenë target kryesor i këtyre sulmeve AI me AI. E vetmja mënyrë për të ndërtuar sisteme të sigurta dhe për të minimizuar rrezikun është të mos vlerësohet asnjë element nga e gjithë panorama e përgjithshme që përfshihet brenda cyber security dhe të përdoren realisht principet e Zero Trust Insider. Faleminderit Armando. Më pëlqej kjo tematika që kishe zgjedhur pikërisht rreth një pjesë që edhe unë mendoj që është një pjesë goxha vulnerable në sektorin bankar, sepse vërtet bankat janë shumë të strukturuara, sepse bankat kanë paran, do të thotë pra janë në gjendje të investojnë në infrastrukturë moderne, por edhe në mendimin tim pra pjesët më vulnerable të tyre janë aplikacion fundore, siç mund të jenë ato që ne përdorim rëndom në jetën e përditshme. Kështu që e ka treguar eksperjenca që ka treguar historia sidomos vitet e fundit që këto janë në kërcënim të vazhdueshëm. Edhe më vjen mirë se tashmë edhe në sektorin bankar shqiptar ka pasur hapa të tilla që përfshin përdorimin e dark trace që ke në sfond gjatë prezantimit tonë. Duke qenë se dark trace ka pikërisht në fokus këtë pjesën e AI-t, ka këtë machine learning kaq të mirë. Një pyetje më lind në këto momente, pra mendon se ekziston një risk real që AI të zëvendësojë sektorin klasik të sokut pranë kompanive. Pra, të gjithë po tentojmë edhe me mjete të tjera që kemi në dispozicion të shkojmë drejt tyre next generation applications, shoh në pjesën e antiviruseve, shoh në pjesën e XDR-ve e kështu me radhë. Pra, dhe të gjithë kanë AI të integruar brenda, po a ekziston një rrezik që ky AI të zëvendësojë mënyrën si SOC funksionon aktualisht pranë kompanive të ndryshme, qoftë pranë bankës ku ti punon?
është shpeti komplekse në fakt. Do dhe kone vetë për të përgjigjur, do t'i bie sa më shkurt të mundem. Në mendimin tim, Po, do të thënë, patjetër. AI do automatizoj një pjesë të madhe të punës së sokut, ka filluar tashmë të bëj një pjesë të punës të sokut, duke qenë edhe se to kërcënimet edhe sulmet po bëhen gjithë edhe më të avancuara, kërkohet një të kundërpërgjigje edhe nga ana e institucionit në nivel AI, pra me përdorimin e AI që siç sulmi është shumë i shpejt dhe shumë i avancuar, edhe përgjigjja ti jetë sa më e shpejt dhe me sa më pa gabime. Por në mendimin tim elementi njerëzor do mbetet gjithmonë i domosdoshëm në fillim mirë për të hartuar politika që do zbatojë AI, rregullat që do futen në funksion, duhet elementi njerëzor për të marrë vendime kritike që AI i dallon ose si dallon, domethënë një sulm të vërtet nga një fake, dhe për të për t'i përcaktuar, domethënë edhe kontekstin e biznesit gjithmonë duhet elementi njerëzor. Okej. Në një fjali mbase do ishte që AI do transformoj punën e sokut, por domethënë punën e elementit njerëzor brenda sokut, po jo ta zvendësoj. Besoj që jemi në mendime goxha të ngjashme me njëri tjetrin në këtë këndvështrim. Gjithsesi të falenderoj shumë për këtë prezantim duke fundove eksperiencën tënde në lidhje me ndryshimet që kanë impaktuar edhe sektorin e fintech. Dhe dia jam shumë interesuar të di pak diçka më tepër nga Eugjini, i cili punon në këtë sektorin e BPO-ve, të cilët pa diskutim që kanë fokus të veçantë për sa i përket pjesës së cyber security. Eugene, çfarë mund ta thuash? Faleminderit edhe një herë për fjalën Eros. I am thrilled, si mund ta themi kështu në anglisht. Siç e thash edhe pak më përpara, po sigurisht unë jam pjesë e BPO-s, po siç e thash edhe pak më përpara në prezantimin tim, unë doja të flisje pak për një tematik që nuk është, le të themi, në thonjza shumë e famshme. Pra, DLP-ja, Data Loss Prevention. Çfarë bën kjo data loss prevention dhe çfarë do flasim? Pra, si të ulim rreziqet e rrjedhjes së informacionit, qofshin këto aksidentale apo të qëllimshme. Gjithsesi, po bëj dhe unë një share screen të vogël. Atëherë, një sekundë se s'po më lejo ka të bëj share screen. Okej. Nuk e di nëse shihet. Po, shi. Okej. Unë ta konfirmoj. Okej, në rregull. Siç po ju thoja, pra, besoj se të gjitha kemi të qartë se sa të rëndësishme janë të dhënat, pra, datat. Unë do doja të ilustroj me një shembull shumë të thjeshtë. Nëse një biznes humbet të dhënat e klientëve të tij, si faturat, të dhënat personale, historikun e problematikave dhe çdo kërkesë, atëherë këto informacione mund të përfundojnë në duar të gabuara, normalisht, sepse në duart e duhura nuk do përfundojnë asnjëherë të takimi parasysh, në një kompani konkurrente, pra që është më e rëndësishme, pra konkurrenca, ajo që kemi përballë, ajo çfarë mund bëjë? Mund t'i blej këto të dhëna dhe t'i ofrojë atyre klientëve një shërbim po të ngjashëm. Ndoshta edhe më të lirë, shumë më të lirë, ndoshta jo si ajo që i ofrojmë ne, një si e themi kohët e fundit, një fake product. Ndoshta mund të jetë më i mirë se i yni, po të dhënat janë marrë nga ne. Pse data loss preventionin, DLP? Le ta themi që sot, pra, shumë kompani të dhënat janë produkti ose janë burimi i jetës së këtyre operacioneve. Pra, një incident i vetëm çfarë mund të sjellë? Loss of trust, pra humbjen e besimit, ndërprerje të shërbimeve dhe kosto direkte dhe indirekte. Dhe shpesh çfarë krijojnë? Pasoja ligjore, pra që janë më të rëndësishme, ato që çdo njeri sot po lufton, pra pasojat ligjore. Në Bashkimin Evropian, marr një shembull,
kuadri i GDPR-it parashikon gjoba deri në 20 milion euro ose 4% të xhirës globale vjetore. Pra, që ta kemi parasysh vjetore, jo mujore apo etj. Vjetore. Pra, nuk flasim vetëm për cyber security, flasim vetëm për rrisje biznesi. Pra nuk është thjesht një mbrojtje të një sistemi, një mbrojtje të një aplikacioni, atë që tha dhe kolegu im pak më përpara, por riskun e shumë gjërave. Unë do të flisja pak dhe për klientët me të cilët unë momentalisht monitoroj, merrem etj. Pra në Access Digital, siç e thash edhe më parë që unë jam një punonjës si Access Digital, punoj me klient shumë të njohur, siç e kanë specifikuar pak a shumë edhe tek slajdet, që janë ndërkombëtar si Booking.com, që nuk besoj se ka njëri në këtë mbledhje që nuk është futur, Vodafonein e njohin të gjithë, Trade Republic dhe Stellantis, gjithashtu dhe Dazn. Kur punon me këto lloj nivele kompanish, atëherë duhet bëjmë gjithçka që të kemi në dorë për të mbrojtur këto dhëna, sepse çdo e dhënë që këto kompani janë të gjitha sensitive. Unë për arsye konfidencialiteti nuk mund të hyj brenda operativës, por ideja është kjo që kam specifikuar pak këtu më poshtë. Pra, çfarë mund të ketë secila kompani e tyre? Pra, Booking. Çfarë ka Booking? Personal travel data. Çfarë do thotë personal travel data? Aja janë datat e juaja personale, pra, emaili juaj, emër mbi emër, etj. Kartat e kreditit pra payments, identiteti juaj. Gjithashtu, Vodafone çfarë ka? Telecom data, metadata dhe customer identifiers. Pra të gjitha këto gjëra që unë kam ilustruar kanë secilën qelës. Pra ka një pikë kyçe për secilën në to. Çfarë do të thotë kjo? Unë do të flis edhe pak për një data breach, pra impact of data breach, dhe kush janë rrezikët e atakut. Me të drejtë këto kompani kanë të drejtë, le të themi, të jenë të shqetësuar sepse të dhënat si këto në IBM na tregojnë që prej, siç e kam shënuar të confirmed breaches, prej 12.000 data breaches të konfirmuar gjatë vetëm 2025-s, me një impakt financiar mesatar rreth 4 milion dollarësh, ta themi kështu. Pra, po flasim për shifra shumë të larta. Pra që gjëra që duhet keni parasysh janë shifrat e larta. Siç e kam shpecifikuar edhe median ransomware payment është $115.000, gjë që nuk janë shifra shumë të vogla. Përveç shifrave, është ajo që ne mbrojmë që mos të arrijmë në këto lloj impaktesh. Nuk e di nëse dëgjohem, Eros ma konfirmo, është okay? Në rregull. Okej. Më falni se i dash pak më parë. Çfarë kam shënuar këtu pak më poshtë? Kush janë shkaktarët kryesorë të një data breach? Sipas të dhënave e kësaj DBIR-s 2025, pra një analizë shumë të shpejtë, kemi një system intrusion prej 53%, social engineering 17% dhe një basic application attacks prej 12%. Nuk po flas fare për privilege misers, që është një 6%, që është një shifër shumë e vogël, por rritja më e madhe shkon tek ajo që kam shënuar 53%, që thash edhe pak më përpara, që është system intrusions, që lidhet me komprometimin e akseseve. Prandaj sot dhe në këtë webinar flasim atë që tha dhe kolegu im Eros Veizi për Zero Trust Architecture, dhe unë do të flas për Zero Trust Insider. Pra, elementi njerëzor është i përfshirë në rreth 60% të data breaches. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që edhe me teknologjinë më të mirë nuk mund të mbrojmë një infrastrukturë nëse nuk trajtojmë atë siç duhet. Nga kush? Pra jo nga AI, që e tha dhe Armando Mulla pak më përpara, që AI nuk mund ta zëvendësojë sepse ato politikat duhen një human hand, pra ato që jemi ne, pra siguria kibernetike apo IT-ja etj. Përse? Why adopt DLP? Siç e kam shënuar aty. Pse do ta adoptojmë, pra pse do ta vendosim ne DLP-n, Data Loss Prevention, ajo që ne na mundson për të ndaluar humbjen e këtyre datave. Shumë kompani po mundohen të adoptojnë këtë politikën për Data Loss Prevention, pra që është një pjesë e juaja, mund të jetë
familiarizuar në këto koncept, edhe pse siç e thash në fillim që nuk është dhe aq shumë e famshme sepse sot flasim për DDoS-in, ransomware etj. Por DLP-n s'para përmendje të gjithë. Në thelb, DLP-ja, pra Data Loss Prevention, kontrollon rrjedhjen e të dhënave, pra monitoron dhe mund të kufizoj transferimin e këtyre fajleve ose skedarëve, që ta themi edhe në shqip, që përmbajnë informacione sensitive. Kush janë këto informacione sensitive? Për shembull, të ndaloj dërgimin e një dokumenti me të dhëna sensitive nga kush? Nga webmaili juaj, pra nga emaili juaj. Pra, nëse një punonjës merr një fajl ose tenton të dërgoj një mesazh në WhatsApp ose në email apo në social, një listë me klient dhe numër të tyre telefonit. Pra, nëse ju e dërgoni një email nga emaili i punës me të dhëna shumë të klientëve, pra dërgoni disa klientë me numër celularësh, email etj. Automatikisht DLP-ja, pra sistemi e bllokon dërgimin e këtij mesazhit. Pra, nëse po ju jap një shembull shumë të vrasht, nëse ju në një email pune merrni disa dhe zëri. Okej. Në një projekt që kam qenë duke implementuar, ka qenë pikërisht konfigurimi i Data Loss Prevention duke përdorur Sophos Cloudin. Sophos është një provider shumë i njohur në fushën e sigurisë kibernetike, në cilën unë përdor për shumë vitesh tashmë. Po ju jap edhe një ilustrim shumë të vogël këtu. Pra, siç mund ta shohini, në këtë video tregohet pikërisht Sophos Cloudi, pra është antivirusit të cilët ne përdorim. Kuptohet logjika është shumë e thjeshtë, në çdo kompjuter instalohet Sophos endpointi, pra klienti, i cili lidhet në kohën reale me Cloud Sophos, tek i cili merr të gjithë direktivat dhe raporton në mënyrë të vazhdueshme. DLP përdoret për të monitoruar dhe kufizuar transferimin e fajleve me të dhëna sensitive, duke i krijuar këto rules që ju shihni dhe pastaj duke i futur në një policy që aplikohet tek userat, kompjuterat edhe serverat. Në video, siç po e shihni, së pari bëhet klasifikimi i të dhënave, pra çfarë konsiderohet sensitive për operacionet dhe klientët tanë, pra financa, kontrata, dokumente teknike, credentials etj. Pastaj ndërtohet DLP-ja, pra ka rregullin, gjeneron alerte në varësi të policy që ju do vendosni, ose bllokon ose gjeneron një alert që kërkon permissions nga kush? Nga një admin. Po e le deri në fund videon që ta shihni të gjithë exclusionin. Siç e shihni, pra actions që unë sapo thash pak më përpara, block transfer, allo transfer, if user confirms, allo file transfer, që do thotë që ti i jep një akses që ky mund të dërgoj këto fajlet. Allo transfer if it confirms, pra nëse e konfirmoni, ose direct blockout. Gjithashtu edhe këtu, email client, internet browser, kush janë bllokimet etj. I bëm finish, i japim një save në fund kësaj DLP-s dhe e kryejmë. Okay. Dhe ja, bëm save një policy të re për DLP-n, siç e pati, ishte shumë e thjeshtë. Normalisht ajo politika për të vendosur shumë e thjeshtë, por pastaj për të ndërtuar ka ato vështirësitë e veta etj. Okej, kush janë rezultatet tona, po them unë, të këtyre implementimit dhe çfarë alertësh kemi ne? Pra, 80% data loss dhe 1200 alerte në 12 muaj, pra në një vit. Nga implementimi i këtyre policyve, kemi arritur të minimizojmë mbi 80% riskun e data lossit, pra të humbin e datave, dhe kemi gjeneruar mbi 1200 alerte vetëm në vitin e fundit. Po ju jap një key takeaway para se ta mbyllim. Data protection është një risk real për çdo biznes dhe data loss prevention nuk është më një opsion, por një domosdoshmëri për çdo biznes në ditët e sotshme, që duhet ketë sigurisht
kujdesin maksimal 100%. Nuk po them as 10%, as 50%, po 100%. Përveç se më mbaroi fryma edhe ushtrima, ju falenderoj të gjithëve që më keni dëgjuar. Shpresoj të më keni dëgjuar të gjithë. Jo, kjo çështje e mbrojtjes dhënave pa diskutim që është një çështje që na impakton të gjithëve, se me të drejtë vijuni secili në këndvështrimin e një biznesi. Nëse dikush tjetër vihet në zotërim të gjitha dhënave konfidenciale të klientëve tuaj, qoftë përmes faktorit njerëzor, pra një punonjës i cili vjedh të dhënat e kompanisë dhe ekspozon diku tjetër, qoftë përmes faktorëve të tjerë që kanë bënë me pjesën e cyber security, do ishte pa diskutim një situatë alarmante. Pra, Sigurisht. mund na shkaktoj humbje të mëdha dhe mund na prish të gjithë modelin tonë të biznesit. Pra, impakti është shumë i madh. Dhe siç thonë dhe Eugene, në momentin që ne punojmë me klient të huaj, me klient kaq të mëdhej, pa diskutim që ato duan siguri që këto dhëna të mos kompromentohen. Dhe do ishte interesante, Eugene, për të kuptuar më tepër sa e rëndësishme është pjesa e cyber security në kompaninë ku ti punon. Pra, sa përqind e buxhetit, sepse edhe kur flet qeveria për le të themi për pjesën e prioriteteve, thotë kaq përqind e buxhetit është dedikuar bujqësisë, kaq shëndetësisë kështu në termë e buxhetit. Ke disa shifra që mund na japin një kuptim? Tani Eros, të them të drejtën nuk di ta them. Do të thënë nuk di të jap një përgjigje 100% të shifrave, sepse normalisht shifra nuk i përcaktojmë ne, por le të them që 30% e buxhetit vjetor të sektorit IT-s të paktën shkon në cyber, ku është investuar pjesa e Sophos Cloudit, CrowdStrike-u si XDR dhe në trajnimin e stafit që është jo e fundit, por një nga më të rëndësishme, sepse sado që bëhet investime për gjitha gjërat, bëhet edhe trajnimi i stafit. Por le të them 30%, po të marr një shifër. Është një shifër relativisht e konsiderueshme dhe Po, shumë e konsiderueshme. Besoj që përgjithsisht vitet e fundit, pra vitet që është rritur fokusi për sa i përket pjesës së cyber security. Edhe një herë faleminderit për këtë pjesë. Do doja të ftoja pak Oltionin, në bërë edhe ai pak prezantimin e tij, gjithashtu vjen nga sektori i fintech që është në fokus të cyber threats, kështu që patjetër kemi gjëra interesante për të dëgjuar edhe nga ti. Përshëndetje sërish, nuk e di kam bërë share? Po. Okej. Atëherë, siç e përmendi dhe kolegu im pak më parë, sot institucionet, po themi institucionet financiare, përballen me kërcënime kibernetike gjithnjë dhe më komplekse, jo vetëm nga jashtë, por edhe nga brenda organizatës, dhe për këtë arsye menaxhimi tradicional i riskut në ditët e sotme nuk është më i mjaftueshëm. Çfarë nevojitet sot është cyber resilience, ose thjesht aftësia që operacionet kritike të vazhdojnë të funksionojnë dhe kur ndodhin incidente. Nëse në një sistem, për shembull, po marrim shembull, nëse në një sistem bankar ndalon për shembull për disa minuta, pasojat mund të jenë shumë serioze, si ndërprerja e shërbimeve dhe humbja e besimit të klientëve. Ndryshe nga kolegu im Armando, unë do mundohem të shoh mbrojtjen e këtyre infrastrukturave në aspektin e networkut, duke dhënë një case study për të krijuar një ide akoma dhe më konkrete. Atëre, tradicionalisht, siç u thash, organizatat përdorin modelin e rrjetit të besuar, ku përdoruesit e brendshëm konsideroheshin automatikisht të sigurt, por sulmet në ditët e sotme janë bërë shumë të sofistikuara dhe përfshin, po them, keq përdorim privilegjesh. Imagjinoni nëse një llogari për shembull që merr më shumë akses se sa i duhet, sulme phishing dhe ransomware, email apo një link i rrem që mund të dëmtojë sistemet, ndërprerjet sistemeve, po themi sistemet kritike, çdo ndërprerje mund ndalojë operacionet bankare, kompromitimi i llogarive administrative, nëse një admin, po themi, kompromentohet, rrezikohet shumë sisteme, mashtrime financiare, sulme
po them të sofistikuara që mund të mbasin para, të dhëna. Pra nuk mjafton me një fjalë të mbrosh vetëm sistemet, duhet sigurosh që ato të vazhdojnë të funksionojnë dhe gjatë incidenteve. Kjo është pikërisht ajo që neve e quajmë domethënë në fushën tonë cyber resilience. Një komponent tjetër që neve jemi njohur domethënë nga fillimi dhe do ta mbyllim pothuajse është zero trust. Elementi kryesor i ndërtimit të cyber resilience në aspektin e networku dhe është padyshim parimi i zero trust. Dhe zero trust bazohet në parimin never trust, always verify. Pra, mos i beso askujt, gjithmonë verifiko. Elementët, po themi, kryesor të pjesës të komponentit zero trust janë identity verification, pra siç është multi-factor authentication, validimi i lokacionit, i pajisjes dhe kontekst. Least privilege, përdoruesi marrë vetëm për privilegjet që ju nevojiten. Network segmentation, sistemet kritike janë të ndara nga rrjetet e tjera, pra në bazë të aplikacioneve, pra kritike, jo pra në bazë të aplikacioneve po themi, continuous monitoring, identifikimi i anomalive dhe aktiviteteve, domethënë që janë të dyshimta. Në rastin tonë neve do shikojmë një case study për të kuptuar më mirë pra këto komponent. Kohët e fundit kam përfunduar një projekt i cili konsistonte në konceptimin dhe implementimin e Zscaler Private Access. Falni një sekond, atëre si fillim doja të sqaroja çfarë është ZPA-ja, është komponenti Zero Trust Network Access. Dhe si solution të kësaj natyre po gjejnë gjithnjë më tepër përdorim sidomos në institucionet e rëndësisë të veçantë, siç janë institucionet bankare. Ne dim që çdo punonjës ka nevojë të aksesojë në mjediset e punës aplikacione të shumta për të kryer punën e tij të përditshme, por publikimi i aplikacioneve kritike në internet do të ishte shumë e rrezikshme. Zero Trust Network Access bën pikërisht këtë punë. Krijon një tip, po themi, cloud privat, pa që nevoja që këto aplikacione të jenë të dukshme në internet për përdoruesit e pa autorizuar, po themi. Dhe kjo ul ndjeshëm sipërfaqen e sulmit ose ndryshe, siç e themi gjuhën tonë, attack surface. Përfitimet kryesore në këtë rast janë në disa drejtime. Eliminon nevojën për VPN tradicionale, përdoruesi lidhet me aplikacione që i duhen dhe jo me të gjithë rrjetin, siç ndodh me VPN tradicionale, pra është një solution shumë i mirë për pjesën e remote work. Third party access, partnerët ose kontraktorët mund të kenë akses të kontrolluar, funksionon si me servera, po them cloud dhe me serverat lokal, duke ndihmuar ndjeshëm në modernizimin e infrastrukturës IT, qoftë në performancën, por dhe nga ana e, po them, nga ana e sigurisë. Atëherë, implementimi në një mjedis bankar nuk është i lehtë sepse kërkon planifikim të kujdesshëm, autentifikim dhe verifikim mjaft fort përdoruese, si dhe migrim të kontrolluar të mjedisit pa ndërprerë shërbimet të cilat janë kritike. Në këtë model, Zscaler Cloud vepron si një, po them, si një ndërmjetës, pra midis përdoruesit dhe aplikacioneve kritike. Pra përdoruesit nuk lidhen direkt me rrjetin e brendshëm të bankës. Çdo përdorues paraprakisht duhet të autentifikohet dhe verifikohet para se të ketë akses. Më pas krijohet, po themi, një tunel i sigurt që garanton që këto të dhëna të jenë të enkriptuara dhe të mbrojtura gjatë gjithë rrugës. Pra në vetvete përdoruesi ka akses vetëm në aplikacionet për të cilat ai është i autorizuar dhe jo vetëm në të gjithë rrjetin. Kjo ndihmon që edhe në rast sulmeve, po themi, rreziku të mbetet i kufizuar. Dhe si rezultat, një organizat ose një institucion bankar, siç është ai që unë po flas, përfiton siguri tepër të lartë, kontroll më i mirë i aksesit, monitorim të pandërprerë, po them, vazhdimsi e operacioneve të biznesit ose ndryshe business continuity, akses i sigurt në çdo vend. Atëherë, për të parë, domethënë se ku kemi arritur ose për të parë realisht domethënë se çfarë kemi arritur, çfarë benefitesh na ka sjell kjo
kjo pjesë implementimi i Zscaler. Paraprakisht neve duhet të bëjmë domethënë një krahasim se si ka funksionuar me VPN klasike dhe se si funksionon tani më me komponentin Zscaler. Atëherë po themi para Një shkputje mos ka bëj. Vetëm një sekondë të qartë. Po ke një shkputje. konsideroheshin të besueshëm, kishin Ke një shkputje mos ka bëj. Mund ta ripërsërisësh pak, sepse nuk e dëgjova mirë. Okej, te pjesa e para Zscaler, domethënë before. Okej. Atëherë përdoruesit, atëherë ishte e pjesa e krahasimit, besoj e dëgjuat apo jo? Jo, nuk e. Atëherë Për të parë nuk e dëgjova. Atëherë realisht për të kuptuar më mirë këtë skenar, domethënë, duhet bëjmë një për të parë se ku ke arritur, çfarë benefitesh na ka sjell pjesa e implementimit të Zscalerit, duhet bëjmë një krahasim se si kemi qenë para dhe ku kemi arritur, çfarë të mirash na ka sjell kjo pjesë. Atëherë para Zscalerit, përdoruesit lidhin VPN dhe automatikisht konsideroheshin të besueshëm. Kishin akses në shumë sisteme, sepse pasi lidhi, përdoruesi konsiderohej pjesë e rrjetit të brendshëm. Dhe një komplementim, po them, me VPN-t tradicionale, mund të çonte domethënë në dëmtime në shumë sisteme. Dhe pas implementimit të Zscaler, siç thash, përdoruesi lidhen vetëm me aplikacionet autorizuar, çdo akses verifikohet dhe monitorohet, trafiku, po them që është totalisht i enkriptuar, nuk ka akses direkt në rrjet dhe në rast komplementimi duhet patur parasysh që rreziku mbetet i kufizuar. Dhe si rezultat, ky ndryshim e bën rrjetin shumë të sigurt dhe operacionet kritike nuk ndërpriten, duke ulur ndjeshëm rrezikun ndaj këtyre sulmeve kibernetike. Për sa i përket, po them, atëherë për sa i përket pjesës së authentication, në rastin ton opsionet janë të shumta, por në rastin ton ne kemi parapëlqyer domethënë të bëjmë një synchronization me Active Directory dhe implementimin e single sign-on. Single sign-on nënkupton identifikimin, po them, një herë të vetme dhe akses në shumë aplikacione. Dhe mendoj që për këtë pjesë, për këtë lloj implementimi është një zgjidhje mjaft e qëndrueshme dhe shumë e sigurt, por realisht ka opsione pafund, domethënë, dhe të them opsione të shumta. Atëherë, si përfundim, po them, të kësaj pjese, do thoja që kalimi nga menaxhimi i riskut drejt reziliencës operative është një zgjidhje, nuk është më një, po them, nuk është më një zgjidhje, por është domosdoshmëri për institucionet financiare. Por realisht sot neve që flasim, domethënë nuk mund të bazohemi vetëm në konceptet klasike të implementimit të një firewall-i dhe disa klient VPN. Kjo qasje që mundova të shpjegoj në këto minuta, po them, përmes Zscaler Private Access, pa diskutim që është një hap shumë i rëndësishëm për infrastrukturat bankare dhe jo vetëm. Atëherë kjo ishte pak a shumë prezantimi im. Ju falenderoj. Faleminderit, Oltion. Në fakt, kam dëgjuar disa herë për përdorimin e këtyre të themin e cloud native, network solutions, sepse është të vështirë të përkufizosh me një fjalë të vetë me këto lloj aplikacionesh, po në fakt do isha shumë interesuar në aspektin e security, realisht. Pra, kemi zëvendësuar pjesën e VPN-ve klasike, po në aspektin e security, kemi ndonjë shifra konkrete, pra kush ka qenë impakti brenda institucionit financiar tek i cili ti punon, pra kush ka qenë impakti i këtij ndryshim? Sepse edhe në aspektin e investimit, këto janë investime goxha të rëndësishme. Në kuptimin edhe monetar të fjalës, pra licencat e tyre janë goxha të kushtueshme. Pra, cili ka qenë impakti konkret? Atëherë, po patjetër po them nga loget e firewall-eve tona,
po them që vren një rënje shumë e madhe tentativat për brekin. Dhe arsyeja kryesore është se tashmë nuk kemi më një VPN të ekspozuar publikisht dhe as aplikacionet publikuara në internet. Aksesimi po them bëhet përmes Zero Trust Architecture, pra ku çdo kërkesë autentifikohet, verifikohet dhe filtrohet. Dhe në praktik kjo realisht ka ulur ndjeshëm pjesën e sipërfaqen, domethënë, më falni, ka ulur ndjeshëm sipërfaqen e sulmit. E kuptova. Do thënë rrjedhimisht duke ulur sipërfaqen e Po, sulmit është ulur mjaft në numër shumë të konsiderueshëm pjesa e attack surface, siç i themi. Përftimi është i drejtë për drejtë, sepse Po. këto gjëra shkojnë në mënyrë pothuajse proporcionale me njëra tjetrën. Shumë faleminderit Oltian. Shumë faleminderit të gjithë të ftuarve, Armando, Eugene, gjithashtu të ftuarat e tjerë të cilët ishin prezent, por do kemë mundësinë të flasin në webinarët e ardhshëm. Faleminderit që mundua ta bëni sa më praktike duke na dhënë vërtet ca case study nga eksperjenca juaj, nga produktet dhe nga solution që ju përdorni në vazhdimsi në kompanitë ku shërbeni. Tani unë për ta mbyllur pak, për të dhënë pak mundësinë, pra kemi marrë disa pyetje nga paneli, nga njerëzit të cilët po na ndjekin në këtë live webinar. Unë do të vetëm diçka, pra në përfundim në 48 orët e ardhshme do përfitoni një checklist tonën rreth themin e disa këshillave dhe strategjie që mund të ndiqni në kompanitë të cilat punoni, gjithashtu një certifikat pjesëmarrje dhe siç e thash, pjesa e regjistrimit do hidhet brenda 48 orëve fillimisht në platformën tonë dti.al dhe pas në kanalin tonë YouTube. Ne gjej rastin të përgjigjem pak disa pyetjeve që na kanë ardhur nga paneli. Më pyesin cilat janë sfidat kryesore që hasin organizatat gjatë implementimit të një modeli Zero Trust në infrastrukturën ekzistuese. Unë që them shkurtimisht që sfida kryesore e implementimit të një modeli Zero Trust çndron pikërisht në mindsetin që kanë IT, që punojnë, sidomos ato që punojnë për shumë vitesh në këtë sektor. Pra, që janë shumë pak të hapur drejt ndryshimeve. Zero Trust do thotë që ti ta bësh breakdown të gjithë infrastrukturën tënde në disa seksione, po themi, ose departamente, dhe të fillosh të shikosh të gjitha operations, të gjitha veprimet që kryen aty me një sy kritik. Duke thënë, pra, asnjë person nuk ka se të autorizohet, i gjithë procesi i autorizimit e tjerë duhet të monitorohet në mënyrë të vazhdueshme e kështu me radhë. Pyetje tjetër që nga vjen nga paneli. Ta bëj vetëm një ndërhyrje. Po, patjetër. Miriam, ke bërë një nga pyetjet më fantastike, po përveç do të thënë sfidës me administratorët e sistemit dhe në përgjithësi me personelin e IT-s, kemi, do të thënë, një nga ato sfidat më të mëdha është që ti punojësve të bankës që tregosh mungesë besimi, pra fiksa të Zero Trustin, sepse të gjithë thonë kemi aq vite që e bëjmë shumë, pse do e ndryshojmë tani. Mund ta shikoni buzëqeshjen e Oltionit që ma konfirmon, është domethënë është edhe problemi me infrastrukturën e vjetruar, po ajo është e rregullueshme, ndërsa problemi që ti duhet të tregosh njerëzve që shiko, kjo po bëhet jo vetëm për të mbrojtur institucionin, po edhe ty personalisht, sepse në qoftë se unë mbasim të dhënat ne, do t'ju mbasësh dhe ti të dhënat. Unë mbrohem, thon shumica, unë jam okej. Megjithëse janë totalisht ekspozuar. Po, patjetër, faleminderit. Pyetje tjetër nga Alma në vjen rreth, do të thotë përveçën, a bllokon materialin e dërguar apo dhe të përpunuar. Përgjigjem shkurtimisht, bllokon materialin në momentin e dërgimit. Çdo thotë materiali nuk shkon në destinacion. Pra, është një policy e cila monitoron komunikimet. Pra që thotë
gjitha llojet e komunikimeve, pra kanalet e ndryshme të komunikimit që mund të jenë WhatsApp, mund të jenë social, Insta, Facebook, mailet, drive-et e ndryshme ku tentojnë të hedhin materialet, qof Google Drive, qof OneDrive, qof drive lokal prezente në kompjuterat tonë. Pra, bllokimi ndodh në momentin e tentatives për të transferuar. Lezimi që i bën kjo policy është në kohë reale. Impakti që ka mbi performancën e sistemeve është i konsiderueshëm, sepse kuptohet, pra, është gjithmonë scanning, running, duke skanuar çdo komunikim të mundshëm. Çdo thotë, pra, konsumon nga resurset e endpoint-ve në këtë rast. Pyetja tjetër është vjetër, si ndryshon roli i DLP-s në një arkitekturë tradicionale sigurie krahasuar me një model zero trust? Kjo është pyetje shumë interesante dhe vështirë për të përgjigjur, por më përpara, pra në modelet në vetvete, këto mjete, siç mund të ishte rasti i Sophosit, pra Sophos Cloud, që prezantoi Eugenie, në vetvete janë të parashikuar për një model zero trust. Që thotë, automatikisht nëse ti e ndjek atë procedurë sipas best practice, automatikisht po je brenda një çasti ose një mentaliteti zero trust. Në arkitektura tradicionale, për shembull para shumë vitesh si bëhej diçka e tillë, ishte me një çështje perimetri, që thotë, për shembull, je një mail gateway, që thotë, emaili para se të përfundonte në server dhe para se të dërgohej, kalonte përmes një gateway, tek i cili skanohej, kështu me radhë. Po kjo lloj çështjes çfarë skanonte? Prap presupozonte që rrjeti i brendshëm është i sigurt. Pra, dhe vetëm rrjeti i jashtëm, aty ku ne tentojmë të shkojmë, ishte i pasigurt. Pra, kjo është një nga ndryshimet, po themi, në nivel arkitekture, dhe themi, i parimit zero trust. Pyetja tjetër është në çfarë mase parimi, çfarë mase parimi never trust mund të reduktojë rrezikun e insider threats krahasuar në modelet tradicionale të sigurisë. Është një njëta logjik. Ço thotë, rrjeti i brendshëm, pra insider dhe rrjeti i jashtëm, sot për sot për ne kanë të njëjtin impakt. Pra, i njëjti rrezik që mund të vijë nga rrjeti i jashtëm, identik, po i njëjti rrezik mund të vijë nga rrjeti i brendshëm. Pra, le ta na shkalojmë për një moment këto situatat e cyber security. Pra, një insider brenda kompanisë, i cili ka gjitha autorizimet e mundshme, shpeshherë dhe autorizimet të panevojshme, dhe që mund të marrë dhëna kompanie ose mund të shkaktojë një dëm brenda kompanisë, është po kaq i rrezikshëm sa një hacker, po themi, ose sa një cyber threat i jashtëm. Kështu që nëse flasim për masën e reduktimit të insider threats në këto modele inovative, po themi, që ne përdorim në këto momente, është jashtëzakonisht i lartë. Modelet tradicionale të sigurisë, të cilët përdoren akoma sot kësaj dite në shumicën e kompanive, pra ne sot po flasim për dy institucione financiare shumë të rëndësishme, për një BPO shumë prezente në Shqipëri, siç është ASIS dhe kështu me radhë, të cilët janë, mund të them, përjashtim nga rregulli. Pra në realitetin shqiptar, po edhe në realitetin e shumë kompanive europiane, modeli cyber security është modeli i vjetër. Pra jo të gjithë investojnë kaq shumë, qoftë në burime njerëzore, sepse këto njerëz duhen trajnuar, këto njerëz duhet të njohin mirë, qoftë mjetet në dispozicion për cyber security, qoftë panoramën ligjore, qoftë rregullatoret e compliance, kështu me radhë, pra kërkon trajnim të vazhdueshëm dhe këto mjete mbrojtëse kanë kostot e tyre dhe jo të gjithë investojnë kaq shumë. Pra në shumicën e rasteve ne shumica kompanive shkojnë drejt modeleve tradicionale, që përdorën akseset e kontrolluara, praninë në një firewall-i, praninë në një antivirus-i, e kështu me radhë, e cila është fatkeqësisht e pa mjaftueshme. Prandaj
Theksi ynë në këto momente ishte 10 webinar të parë të një ciklit, si që thashëm për 6 webinarësh, ishte Zero Trust Insider. Parmando. Doja vetëm të shtoja te pjesa si ndikon, domethënë ndryshimi i filozofisë nga tradicional në Zero Trust, kompanitë shqiptare, Ballkani në përgjithësi, për të mos futur mbas edhe mesdheu, ka patur një lloj qasje më të vështirë se pjesa veriore e Europës, mbi bazën e disa studimeve që i kam parë shkarazi, por problemi është, siç tha dhe Erosi, nuk ndryshojnë filozofinë edhe pasi digjet dikush që e njohin. Pra vazhdojmë te mbrojtja tradicionale dhe një pjesë e qëllimit të këtyre, të paktën me sa më ka thënë Eros në fillim, është që të rritet kultura e cyber security për ju që jeni një pjesë student ose pjesë të fushës, por edhe për ata që janë punonjës, që punojnë diku që të fillojnë pa nga pak të ngrejnë kulturën e mos përtimit të ato passwordet, ose të siguria, sepse një password i thyer ose një email phishing që ti klikon atë linkun dhe futet dhënat mund të çojë në një rrjedhë dëmesh shumë të mëdha, prandaj edhe duam të ngrejmë pak më shumë, domethënë këtë dijen që shiko, cyber security nuk është një emër i madh edhe i panjohur edhe i çuditshëm edhe e bëjnë disa njerëz shumë të trajnuar, po e zhvillojmë të gjithë duke u kujdesur në përditshmëri me veprimet që bëjmë me telefonin, me kompjuterin, qoftë në shtëpi, qoftë në punë, kudo që jemi. Faleminderit Armando, ndërhyrje me shumë më vend. Po pa diskutim, një nga qëllimet e këtyre webinareve është të përhapim këtë frymën, temin e të rëndësisë ose të awareness rreth çështjeve të sigurisë kibernetike, edhe për arsye se, siç u thash, Shqipëria është në hapa ku duhet të jetë compliant me disa prej regulation ndërkombëtare, ligjeve ndërkombëtare, por edhe për arsye se një pjesë shumë e madhe e kompanive shqiptare tashmë punojnë me treg të huaj, të cilët kanë kërkesat dhe requirement e tyre në këtë drejtim. Unë ju falenderoj të gjithë dhe për pjesëmarrjen, sidomos ju që na ndiqni për herë të parë, dhe ju ftoj të na ndiqni në rrjetet tona sociale rreth lajmërimeve për webinaret e ardhshme. Faleminderit edhe një herë dhe natën e mirë të gjithëve. Natën e mirë të gjithë. Natë e mirë, faleminderit. Mirupafshim, faleminderit.